po. Andi, çfarë ka ndodhur? Përse ka dalë ajo video dhe ta serë pak opinionin publik? Kush dhunoi kë? Qofse kemi informacion. Atëherë, duke qenë se unë jam bashkombës me Elja, unë e njoh shumë mirë, më thënë, gjakun tim, apo shqiptarët, e njoh shumë mirë që kërkojnë të marrin teren pa meritokraci. E njëta gjë ka ndodhur edhe me Eljan, që i dha rezidencën dhe ka kërkuar akoma dhe më tepër. Kjo është një inat që është akumuluar pas lajmeve që dolën para incidentit, përsa e përket lidhjes së re të princit me Plertën, është akumuluar deri diku, dhe ajo video që ne më pam, ishte shpërthimi i gjithë mlefit që mbante tashmë familja Zarja. Përkasim pamjeve të dhunës, që është dhënuar princi, dhe që Zoti Zaharia del me një shtatore prej drurit në dorë, duke zbritur shkallët. Këtë video, të paktën me çfarë kam lexuar unë nga një status nga princi, shkruante tekstualisht. Kam denoncuar tek policia e shtetit dhe papisisht policia nxjerr pamjet. Kërkoj që këto pamje të largohen nga çdo lloj rrjeti, gjë që nuk mund të ndodhi. Aq që kemi nevojë neve, kemi nevojë shumë për video të tilla dhe mirë, po kjo kam përshtypjen se një video të tillë ku do po të ishte në çdo vend botës do ishte lajm sa u bën në Shqipëri. Po flasim për figura shumë publike, ëh. Po. Pra ndoshta kësaj nuk i shmangemi dot në çdo vend botës. Aq më tepër ti e di shumë mirë në Britaninë e Madhe edhe gjë më vogël që vjen nga obori mbretëror kthehet në lajm kryesor edhe për ditë me radhë. Po, dakord, po tani përderisa, shiko, ka diçka përderisa ky shkon. Në këtë rast, jo si princ, por si një qytetar, shkon dhe denoncon një dhunë që është bërë, që është dhunuar, me besimin tek policia e shtetit shqiptar, jep dhe provat. Unë jam dakord me ty. Po, unë jam dakord me ty, po ka pretendime që nuk e ka nxjerr policia. Ca gazetar kronike kanë parë, unë nuk e di të vërtetën, ti jemi sinqert me ty, po thonë që e ka nxjerr vet princit, paktën çfarë thuhet në media. Por ka filluar një hetim nga MP-ja, mos gabojmë dhe do ta vërtetoj. Gjithsesi, okay, dakord, po besoj se nuk i ngelet gjithëri policisë vetëm se të thotë këtë gjë, pastaj unë vet si janë, kam pasur rast që policia jep çdo mëngjes raportimit e një ditë të më pashme, shkojnë gazetarët në komisariatet, dhe japin raportimit e një ditë të më pashme dhe i nxjerrin tek lajmet, kush është person jo i njohur, i nxjerrin me iniciale, kush është i njohur, i nxjerrin me emër dhe mbiemër të plotë. Pra, kjo është shkeli ligjit me të dy këmbët, e para kjo, dhe e dyta është që veprimi i policisë në këtë lloj mënyre zhgënjen dhe frikson shqiptarët, dhe shtohet dhuna në familje, apo krimi në familje, pasi askusht nuk mund të denoncoj dot në polici, sepse nëse pas nesër i bie që të dali gjithë lajmi në ekran. Pra kjo është një zhgënjim total i policisë së shtetit shqiptar. Kjo ishte përsa i përket... Okay. Dhe ko, një pyetje edhe të thjesht, që ma kam bërë dhe mua shumë vetën, në fakt, ja bërë zotë i sperim, po do të bëj dhe ty, kush ka dhunuar kë? Dhe mos ka ndoshta një egzagjerim nga ana e princ Lekës, pasi nga jo që shikojmë në video, nuk është se ka dhunë, mund të ketë shprehje, mlefi, ndoshta irritimi, dëshpërimi i ka quajtur dikush, po nuk është se duke dhunë, ose çfarë do në kuptojmë dhunë? Tani ne gjithë dimë se ne shqiptarët jemi shumë gjak nxehtë. Unë sa herë që takoj me princin, sa to që kam vite që më njohë princin, prapë unë vijem shumë në siklet pasi aji ka një, të jep një respekt sa që të vej shumë në siklet. Pra e ka të tej skashme, është shumë i përgjërushëm dhe për këtë të vej shumë në siklet. Aji edhe si ku të shikoj një person, princin, okej, ka emë në princin, nuk e tim të anë. Si kur të shikoj një lypsar, a i dhe ullët bashkë me ata, ashtu si kur se është ullër dhe një lypsar.
Pra deri këtu arri në përgjërim i ti. Dhe jo më tani të përdori dhunë. Aq më tepër tek e jo më e fëmijës. Aq më tepër princi nuk do të kur që ai të dhunon të nënën e fëmijës, në prezencë të fëmijës, dhe po prapë them që nuk mund ta ketë shpërndar princi këtë vit, për arsye se do ishte një traumë për treveçarën, për vajzën treveçare. Dhe ishte me vërtet një traumë e madhe. Tani, gjithë dim që kush është aktor dhe kush është një njeri diçka tjetër. Dhe unë mendoj se ajo video është bërë për vetëm mbrojtje. Po dëgjoj lart e poshtë sikur si ishte skenar, ishte jo, absolutisht jo. Duke e ditë shumë mirë sepse ato njihen që para 15 viteve, duke njohur temperamentin e saj. Princi ka thënë, po i bëj një video se kush e di se çfarë mund të shpifi kjo për mua. Pra nuk është një skenar, por është një vetëmbrojtje. Nuk është as histerizëm nga ana e princit, ku histerik janë persona të tjerë. Me gjithë respektin që unë kam për Eljan, por në këtë rast nuk më pëlqeu. Gjë që edhe gjykimi nuk mund të jetë dot në dorën time, ka organe kompetente për ta gjykuar, qoftë me ligj. Dikush tjetër mund ta gjykojë edhe nga ana morale.